6 orë alkool është të mërshme dhe pa përdorur substanca narkotike. Jo më në rastin konkret që u përmend që personi ishte dhe përdorues i substancave, që është akoma dhe më e tmerrshme. Grupi Konti, grupi Tavava, i filluar me tendencën e shfrytëzimit prostitucionit. Policia është sinjalizuar se në spitalin ushtarak është paraqitur i plagosur me anxiety shtetasi Emiliano Shullazi. Pse nuk e ka thirrur prokuroria e krimeve të rënda? Zotin deputetet i thot e kishe ti makinë. Ku e dim ne se kanë thirrur? Unë, zoti Tahiri, a jam i sigurt në Republikën e Shqipërisë, tu thojnë çdo orë të ditës dhe të natës pa pasur frikë që mund të pëllcas në i Kalashnikov dhe të humbi jetën. Por me njerë